Momente në një konferencë për media të kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi. Pa krye që nuk po sillte asnjë produkt për ta përkundrazi dhe në mars opozita ju kthye jetës normale të parlamentit, gjë që sigurisht u përshëndet edhe nga partnerët. Dhe që për asaj dite, besoj se kemi patur një sesion të fruitshëm ku përveç statistikave që ne edhe administrata kuvendit do t'i ofrojë në dispozicion për numrin e akteve të miratuara, të rezolutave, të interpelancave, të mocioneve, unë do të desha të ndalesha në disa momente kryesorë që besoj unë kanë interes edhe që janë momente të rëndësishme edhe për publikun. Në radhë parë, me rikthimin e normalitetit, ne krijuam edhe një strukturë brenda Komisionit të Ligjeve, ku përfaqësues të majorancës edhe opozitës, një grup dialogu, e zaurojnë diskutime në nivelin politik si një filtr para prak për aktet që kërkojnë 3/5-tat, miratimin me 3/5-tat votave të deputetve, në mënyrë që pastaj në komisione ta kenë siguruar këtë konsensus para prakisht. Dhe i tani, besoj ka funksionuar edhe po vazhdon ndoshta edhe në këto momentet fundit të mbyllje sesionit më shumëti për rishikimin e kodit zgjedhor me synim adresimin e boshligjeve që ka krijuar vendimi gjykatës kushtetuese me shfuqizimin e disa dispozitave që lidhen pikërisht me formulën e llogaritjes së mandateve, duke konsideruar si një formulë që nuk e kënaq atë kërkesë që ka kushtetuta. Dhe besoj se do kemi në këto orët edhe këto ditë në vazhdim një produkt më konkret. Ndër aktet, besoj unë me rëndësi për publikun, në radhë parë ka qenë amnistia penale, e cila u vonua në një farë mënyrë e parashikuar për të miratuar në fundin e vitit, po për shkak të situatës krijuar në seancë plenare u vonua dhe por në fund fundit pastaj u miratua me një konsensus të gjerë, ashtu siç normalisht i takon të jetë një amnisti, aq më tepër amnisti penale. Dhe besoj se kam përfituar një numër i konsiderueshëm të dënuarish. Përfitues janë rreth 1800 ose më saktë 1803 të dënuar. Një pjesë kam përfituar duke u liruar nga burgu dhe një pjesë kam përfituar duke marë thjesht ulje të dënimit me një rregull të përgjithshëm. Dhe të liruar me një herë kanë qënë 898 të burgosur, dhe pastaj pjesa tjetër ka përfituar në format ndryshme nga ulje të dënimit, qoftë për veprat saktuara duke ullur 4 për bura dhe 5 për gratë pra vitet e dënimit, qoftë edhe me rregullin e përgjithshëm me 1.5 për bura dhe 2 vjet për gratë. Ka pas, besoj unë, një impakt në ndër të tjerat edhe social pozitiv, përveç se sigurisht benefitet apo përfitimet që pasjellin amnistit penale përgjithsisht në gjithë botën. Një moment i rëndësishëm tjetër ka qenë në shkrimi apo ratifikimi i marrëveshjes me Italinë për pensionet. Besoj se
Kë ka qënë ndoshta nga lajmet më të mira që kemi dhënë publikut, pasi kemi qindra mira emigrant apo shtetas shqiptar që tashmë punojnë edhe jetojnë në Itali dhe me ratifikimin që i bëm kësaj marrëveshje me Italinë për pensionet, përfitojnë të gjithë këta shqiptarë, përfitojnë qoftë si kontribute, qoftë si vite pune nga kontributet që kanë derdhur në kohë që kanë punuar në Shqipëri. Besoj se është një, besoj këtu bim dakord që është me impakt të jashtëzakonshëm për ata që i prek kjo marrëveshje. Në funksion të marrëveshjeve me Italinë, besoj se është për të shënuar dhe protokolli i bashkëpunimit në fushën e migracionit me Italinë, ku ky kuvend ratifikoi këtë protokoll, këtë marrëveshje midis dy qeverive dhe besoj se ka një rëndësi të veçantë pasi Shqipëria është një moment ku ka ofruar solidaritetin jo vetëm me partnerin ton kryesor strategjik siç është Italia, por besoj se ka dhënë një shembull të jashtëzakonshëm kontributi për krizën që ka dhe artikulon gjithmonë e mërte për bashkimin Europian, pra Shqipëria si një vënd jo i bashkimit Europian, ka dhe një kontribut, një dhe gati-gati një model, do thoja unë, për bashkimin Europian në lidhje me adresimin e çështjeve që lidhen me emigracionin e palishëm. Është për të shënuar fakti që gjykata kushtetuese besoj se tashmë e dini dhe ju që ka certifikuar këtë protokoll, pra ka kaluar dhe filtrin e gjykatës kushtetuese dhe gjithmonë më tepër në forumet e Bashkimit Evropian në nivelet e larta, më të larta, po merret si një lloj modeli për ta parë dhe për ta shtrirë ndoshta edhe për të gjetur një zgjidhje më strategjike në lidhje me këtë fenomen për kufit e bashkimit Evropian. Një moment shumë i rëndësishëm në këtë sesion ka qenë edhe ngritja e dy komisioneve atipike. Komisionin e posaçëm për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionit dhe komisionin e posaçëm parlamentar për dezinformimin, siç e quajmë me një fjalë. Janë të dyja atipike, por të dyja mendoj unë shumë të rëndësishme për momentin ku po kalon Shqipëria. Për komisionin e parë që lidhet me mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin, pa diskutim që është shumë e rëndësishëm për kushtet ku është Shqipëria sot dhe situatën ku ndodhet Shqipëria sot me reformat për transformimin e shtetit në një shtet europian. Mendoj që është në momentin dhe kemi ngritur në momentin kyç ku ndodhet sot Republika e Shqipërisë dhe theksoj pra Shqipëria si vend dhe jo si qeveri, pasi me përfundimin e procesit të screening nga Bashkimi Evropian, nga Komisioni Evropian, janë lënë shumë detyra, masa, institucione përgjese për të përmbushur të gjitha detyrimet që ne kemi për rrugtimin që kemi drejt Bashkimit Evropian. Dhe duke qënë se shumica e detyrave, shumica e masave, shumica e institucioneve të përfshira në këtë proces janë përtej qeveris, është gjykuar me të drejt, mendoj unë, dhe ne kemi marë përsipër si parlament, pra si një institucion, do thoja unë, ombrell, pasi vjen drejt për drejt si delegimi sovranitetit njerëzve të shqiptarve
për të në çdo 4 vite për të besuar pikërisht shtetësorinë me vendit, mendoj që ky komision ka një rëndësi të veçantë për të koordinuar punën, për të ushtruar presionin pozitiv në këto institucione dhe për të monitoruar drejt për drejt si dhe për të qenë pjesëmarrës aktiv si parlament në ndryshime të mundshme ligjore rregullatore që do duhen për përplotësuar këto detyra, këto masa, këto rekomandime të lëna nga Bashkimi Evropian. Përveç kësaj, sigurisht, nuk është thjesht një zbatim kontrate me Bashkimin Evropian, po është një përsosje e shtetit të drejtës për ta bërë më modern edhe për të qenë një shtet sigurisht i denjë.